Në rase efektivët e policisë, nuk raportojnë parcelat e kanabisit të mbjela në zonën e tyre, nuk e azgjesojnë, apo bashkëpunojnë me trafikantët. Ata do të përjashtojnë nga radhët e policisë shtetit. është kjo urdri më i fundit i kreut të policisë gledis nano për vartë citeti, për cilë pak ditë më parë në një mbledje të zhvilluar për luftën kundër drogës. Një titer kërkesë nanos është rituar edhe operatorit e energjisë elektrike për të policisë, hartën e zonave me humbjet e energjisë elektrike, e cila dyshohet se vidit për të furnizuar shtëpit e barit dhe laboratorët e kriptovalutave. Report Televizion ka siguruar ekskluzivisht pamjet e operacionit, ku dy dit më parë, në qarku në shkodrës për katsisht në Velipoj, u e zgjësuan tre parcela të cilat ishin në fazën e korjes e bimas narkotike. Policia aty mundi të identifikoj një infrastruktur, e cila me qadrat e kampingut. Deri të kërjeti i vaditjes së drogës me pika ujë në rënjët e saj në përmjet tubave. Në këto tre parcela, policia arestoj edhe 4 efektiv të Velipojës, me styre nën komisar Zamir Sytari 20 vjeq, shefi stacionit të policis Velipojë, nën komisar Arben Hoxha 25 vjeq, inspektor Ergys Loja 34 vjeq, inspektor Hysni Beqiri 53 vjeq, me dëtyrë ndimë specialisti policimit në komunitetë, në stacionin e policisë Vilipoj, për të cilët gjukata vendosi masën e siguris arrest në shtëpi. Këto për cilëa si pas hetimeve të drejtorisë në narkotrafikut në policinë e shtetit dhe agjensisë e mbykëshurjes policore, ishin aktive prej më shumë se tre muaj dhe njëra tyre për tyre ishte mbjellë për herë të dytë pas korjes e kanabisit. Ndërsa në këtë foto, shijet edhe infrastruktura e tharjes së bimës narkotike, si dhe sasia prej afro 150 kg, e cila ishte duke u bërë gati për paketim dhe trektim. Aktualisht, policia e shtetit së bashku me agjensin e mbiqqyrjes policore, po kryin një aksion në mbërë vendin për fshie dhe zonat me risk, si Shkodër, Malsi e Shkodrës, Aksi Elbasan Belç, Berat Lushnjë, Fshatret e Dursit, Lumi Vlorës dhe Tepelenë.